Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në YouTube në kuzhinën e Zonjen Valbona. Sot do t'ju tregoj si të përgatisim mishin e Thatë me një salcë të shpejtë, por me plot shije. Përbërësit kryesor të kësaj recete janë 1 kg mish. Mishin jam munduar ta zgjedhi pa dhja dhe kam përë në këtë mënyrë, pra në formë biftek ose filetoj, si doni. Në formë filetoj, po pak më trash, sepse do të askuqim një herë të tegoni dhe për këtë arsye kam bërë prerë në atë mënyrë. Pra, 1 kg mish, 5 përbyk hudhre, 1 kukër qepë, 1 kukër limon, 1 vezë, 1 lugë të madhe mill ose 2 lugë të vogla, 1 gotë me ajkë qumështi, sa po ja kam hequr qumështit të freskët, 1 gotë qumësht, salcë, piper, piper i kuq, rigon, kripë edhe vajnë. Në fillim do të bëjmë marinimin e mishit. Do hedhim një lugë gjelle kripë. Kjo sasia kripës që të shërbejë për komplet recetën, pra. Edhe për salcën që ja hedhim tek fuga. Një lugë rigon, jo shumë e mbushur. Kemi thënë erëzat janë sipas dëshirës, unë kaq ja u rekomandoj, ju mund të hedhni një sardoni. Spec të kuq, me pipirin do kemi kujdes. Dhe do të bëjmë përzirin e mishit, në mënyrë që ti marrin këto erza. Është mënyrë me lejtë kjo, së sa ti përzim edhe ti bëjmë një... Ja, nuk kemi nevoj, fare, sepse janë bërë në dy kratë, pra në gjitha anët, është përzirë shumë mirë mishi. Pasi e kemi marinuar mishin, vendosim tiganin tek stufa dhe do vazhdojmë me skuqen e mishit. Hedhim vajnë tek tigani, e mbulojmë pra fundin e 4-5 të mbulojmë në tjenë, ta mbulojmë fundin e tiganit. Sa të nxehet vaj, dhe të bëjmë gryen e qepës. Si kemi thënë, gjithmonë do të mundohemi që ta bëjmë recetën e shpejt, pra qepën do ta grim në rikat hull, pra, ja. Pra do ta grim në shu dhe do ta shpërshpëritim, pra që të dohen këto, ja. Po thuaj se si kur e bëjmë për salat. Vazhdoj me vendosin e mishit. Grim qepën, pra bëm gati, tani vazhdoj me hudhrën. Mos i duken shumë hudhra, sepse mishi gjithmonë pranon. Vetëm ja shton shijen. Ja, pra tani është nxehur uji. Dhe do të vazhdoj me vendosin e mishit. Do ta ngjeshni pak mishin. Të lidhë të dhe vetë, por në një që të në marrin komplet sasin e mishit, për një herë. Dhe du të lema vash a vash, dheri sa të thajnë ujnë dhe të dalin në lëngun e vetë, pra. Një kostisht dhe të vendosim edhe kapaku, në mënyrë që mishit edhe të zijet me avullin e vetë. Vazhdoj me gjyre në hudhës, pra selan për gjysë. Hudhërën munduemi që ta gëjmë imë, në mënyrë që gjatë servjes mos të dalohet fare, po të shkrit komplet në gatim. Tani kemi të dyja gati dhe në momentin që na duhet, i hedhim direkt tek mishi. Sot do t'i skuqim edhe qepën edhe hudhrën bashkë me mishin, pra. Ta shikoj një herë. Ja, pra. Po vjetër me kolimi dhe ullën e me. Ta shikoj. Ja, kalshurur me shumic, e rëtullujme dhe në kravën tjetër në mënyrë që të zihet pak edhe nga ona tjetër. Dhe për sëri ja vendosim kapakun. Dhe të rëtullujme dhe sa të mërë një poqë, pra. Dhe potuaj se mishi edhe shumë pak donë, sa në zbërë. Se ka një gjithrojt të zihet në
lëngun e vetë, fix. Me ka pak të mbyllur, pra. E lëm edhe 2-3 minuta në anën tjetër dhe do të reagojmë direkt, pra. Dhe do të vendosim të këtova që do të vendosim në kërë që të fjetë, pra. E heqim të të qënë zonë në shumë. Të heqim në qëmën. E heqim ishën dhe direkt të jodin qepën. Nuk do të reagojmë fare të ganin, ne bajnë që kemi zhjetër, pra ne. Ku kemi të kusë në ishën, do të hejnë dhe qepën. Dhe do të atrazojmë, që të shku që dhejë të të majnë ngjyrën e verë. Ka marrë këtë ngjyrë të kuqe nga vaj që është kuqunishe. Por do në dhe pak që të bërë që i pa mirë. Të dalon në dhe vetë, pra të zbukë. Pra ta kemi ndarë në rritat pol në mënyrë që të përgatit më shpejt. Ta në hedhëm edhe hudhën që kemi gripra dhe kemi bërë gotë. Hedhëm edhe 3 lugë gjelle, salcë. Dhe kemi lënë vetëm në nxehtësinë e stufës, pra nuk e kemi takuar fare. Lëm kështu dhe vazhdojmë të përgatitim salcën. Në fillim do të bëjmë rrjen e limonit, pra. Do ta ndajmë në dy pjesë. E shtrydhim tek. Kjo shtrydhëse e thjeshtë. E kemi shtrydhë. Do të kalojmë. Kemi thënë gjithmonë e kalojmë në mënyrë që mos na pinë nëpër thama tek gatimi. Hedhim qumështin. Hedhim ajken e qumështit. Hedhim miellin. Mesatarë ose një të madhe fort. Thyjmë edhe vezën. Do t'ja hedhim edhe pak piper të kuq. Sasia është e padjegës dhe nuk i prish asë gjënë fundet e me shto shije. Pak rigon, pak piper të zi. Kryp nuk do t'i hedhim, do t'a provojmë në fund, a i kemi fes. Do t'a trazoj dhe do t'ja hedhim mishit nga sipër. Dhe në qovë se keni ndëgju në njëherë që sa i shishëm del, mishit kur zihet me qumësht. Edhe kjo salca që ne kemë përgatit këtu, i jep shumë shije mishet. Ka përfunduar dhe kemi gati. Tani do t'ja hedhim edhe salcën që kemi bërë tjetrën. Sipër. Ajkë qumështit të trashë dhe detiju, pra. E ndihmon që të bëhet të pikëse të bëhet edhe me trashë. Do të atrazojmë me lugë që të bashkohet bashkë të bëhet limonës dhe do të hedhim tek mishi që pothuaj se tani është gati, është bërë dhe salca dhe e hedhim direkt si për mishit. Ja dhe tava jonë është gati për furnë, në furnë e frajnohur për 25 minuta. Ta shikojmë, pas 25 minutash, edhe tava jonë është pjekur, ashtu si që një duan pra, është rreshk dhe ka vendosur shtresën kështu si që peshikoni pra. Tava jo nga ti për servirje pra. Një tavë në plëqshie, gjithmonë gatimet me mish në edhim që janë të shishme, por edhe kjo salcë që kemi përgatit, me ajkën e qumështit pra, një mish i zirë me qumësht. Të dashur mishë të mi, kjo ishte dhe receta që ndava sot me ju. Pra një tavë me mish dhe me një salcë shumë të shishme. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer menyrën e përgatitur dhe nëse ju ka pëlqyer mos harroni të bëni subscribe dhe like te kanalin dhe të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook për të marrë një urinë nga gjitha llojet e gatimeve. Pra një tavë me mish për këtë ditë të ftohta dimri në mënyrë që të rritim imunitetin e organizmit tonë që mos të preken nga viruset dhe gripet gjatë prudhës e dimrit. Miru pafshim dhe shihemi shumë shpejt në vitin e radhës.